festivalin mbarkumtar Dita Jon. Pas himnit të festivalit, që është një himn i bërë enkas për festivalin Dita Jon, e që ka ardhur në interpretim të solistëve dhe të antarëve të korit, ne dëshirojmë që të shpallim të hapur garën në festivalin e parë Dita Jon këtu në Kërshovë. Asnjëherë që sot s'ka qenë kaq e stërmbushur. Faleminderit arsimtar, faleminderit profesor, faleminderit prindër, faleminderit fëmijë, nxënës të mrekullueshëm, të shkollës së mrekullueshme. Ju jeni pesha reale e festivalit Dita Jon. Ju jepni vlerë këtij evenimenti. Faleminderit që jeni sot me ne. Festivali Dita Jon vjen më një qershor. Prindrit e dinë, besoj edhe fëmijët e dinë. Një qershori është dita ndërkombëtare e fëmijëve dhe festohet pothuajse në të gjitha vendet e botës. Çfarë do thotë një qershori? Një qershori fëmijë është një fest, si për ata që kanë para, si për ata që s'kanë para, si për ata që kanë prindër, si për ata që s'kanë prindër. Pra, një qershori, Dita Jon, ka për qëllim që ju fëmijë të ndjeni hare, gëzim dhe të festojmë së bashku. Për të festuar sot së bashku, organizatorët janë kujdesur që jo vetëm solistët të ndjenjë vetën mirë në antarët e korët që janë në skenë, por edhe ju fëmijë në publik do të shpërbleheni me dhurata të jashtëzakonshme në fund këtij festivali. Një qershori ka filluar të festohet në vitin 1925, atëherë kur konsulli kinez mori fëmijët jetim dhe i dërgoi në festivalin e Dragojit. Dy vite më vonë filloi të festohet edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe kështu u përhap në tërë botën, festohet edhe në vendin tonë. Festivali Dita Jon është konceptuar që të sjellë fëmijët e talentuar që janë përzgjedhur me audicione përkatëse si në shkollat e rrethit Zajazit po dhe qytetit. Sot do të performojnë fëmijë shumë të talentuar dhe mendojmë se kështu po krijojmë një institucion të rëndësishëm të qytetit tonë. Në të ardhmen, këta fëmijë dhe të tjerë do të jenë pjesë e shkollës së ulët të muzikës që shpresojmë se shumë shpejt do të hapet edhe në qytetin tonë. Kjo është misioni i festivalit Dita Jon, por jo vetëm kaq. Dita Jon është festival që ka zhuar interesim të jashtëzakonshëm dhe sot ne kemi fëmijë nga Struga, Tetova, nga Shkupi Kumanova, nga Raureci i Kosovës, nga Shqipëria, Shkodra, përgjithsisht, dhe ata kanë ardhur për të nderuar këtë festival. Kornizat e festivalit Dita Jon janë të vendosur ashtu që çdo fëmijë të trajtohet i barabar dhe në secilën këngë është punuar me shumë përkushtim dhe me shumë dashuri nga këshilli organizativ, po dhe nga ata që kanë drejtuar festivalin Dita Jon në pikpamjet artistike. Pa humbur kohë do të vazhdojmë me këngët garuese, por para se të vazhdojmë me këngët garuese, lusim profesorin Daut Jonuzi, i cili është dirigent i korit në gjimnaz, që të ndaj 5 diploma, që janë diploma stimulimi, për 5 antarët e mrekullueshme të korit që ne i kemi. Dhe këto 5 antarë janë Besa Ahmeti, Erika Aripi, Ulza Cirimi, Ulza Mehmeti, dhe gjithashtu Delfina Demari. Profesor Daudi, do t'i përshëndet vajzmushka, që të gjitha, dhe më pas do t'ju dërzoj diplomat
për kocë si shenjë stimulimi. Urojmë që vitin tjetër të kemi akoma më shumë fëmijë pjesë në korin e festivalit Dita Jonë. Kemi në bajtër e në rëtë njështë me të korit. Ndërkaq, ne do të vazhdojmë me festivalin duke filluar njëkohësisht me garën. Nuk do të mund të ishte ndryshe përveç se kënga e parë të vjen nga qyteti universitar, aty ku mblidhet dija e shqiptarëve të Maqedonisë. Tetova është një qytet me dy universitete dhe sigurisht që në këtë festival paraqiten tre këngë nga Tetova, është qyteti me më së shumti interesim për festivalin Dita Jonë. Albin Ramadani është një djalosh i pasionuar pas pianos, ka marrë shumë shpërblime në garat komunale dhe republikane për piano. Ajo është i lidhur shumë me gjyshin e tij dhe gjyshi i tij i ka bërë një tekst të një këngë që i dedikohet fluturës. Flutura është një krijesë magjike për të. Më pas, pas Albinit, do të vijë një vajzushkë nga Struga dhe ajo na ka nderuar jashtëzakonisht shumë sot që është pjesë e festivalit. Sot në Strug gjithashtu festohet dhe mbahet një festival për një qeshorin. Dea Sela ka vendosur që të vjen dhe të garon në Kërçov dhe jo në Strug, sepse konsideron që Kërçova është një qytet i dashur për të. Dea Sela do të paraqitet me atmosferën e një të fluturës për të vazhduar me pranverën si stil që të gjithë fëmijët e duan. Kënga e tretë është një këngë mjaft e veçantë, është një këngë që sjell diçka të veçantë në botën e fëmijëve, është një djalosh i guximshëm, kurreshtar, zjarr, plot pasion, flet shumë, do familjen, do gjithë çka përreth, do studion më shumëti. Dhe ai ka vendosur që të delë në mal një natë, sepse është i guximshëm, dhe të kërkon zënën. Për koincidencë dhe motra e tij quhet Zana, është hyrri Ariela dhe kërëra Bajë në Lara. Ju në ka avansa e të kërësurë është në fshatë i bolar që ka nërë të përkrahin në Palatin e Kulturës këtu në Kërçovë. Të djekim pa humbur kohë tre këngët e para garuese. Është Albin Ramadani dhe Flutura, është Pranvera dhe Dea Sela dhe është kënga e tretë, Dalë në Mal dhe Ylli Ajroja. Thank you.
vinë dy të tjerë konkurent. Shkolla e Kollarës është këto, apo? Ku është shkolla e Kollarës? A ju përqeu? Kurja, ju përqeu? Atëherë, njëtën përkrahje duhet e jafim edhe vajzës që vjen nga jashtë Kosovës, që vjen nga Tetova. Është Fiona Mehmedi, e cila... ...andëron të ketë një raketë, me raketën e saj të shkonë në qiell, të prek yjet, mana... Dhe këtë raketë dëshiron Fiona që t'jave gjyshi, sepse gjyshi i Fionës, për koincidencë, ishte konstruktor i parë i aeroplanëve, dhe besojmë që në Shqiptar në Maqedoni nuk ka patur një të dy të tillë. Pra Fiona Mehmedi vjen me këngën Raketa dhe vjen nga Tetova. Është një vajzë shumë e vogël, shumë simpatike, e do pianon shumë, dhe ndjek mësimet në shkollën e ujët të muzikës në Tetovë. Ndërkaq, pas Fiona Mehmedi, do të vjen një çift simpatik, charmante, ndërimtar, njëra flet, tjetëri apovon. Kenza dhe Ardi është një kombinim, janë kushërim që vinë nga Shkupi dhe Kumanova. Kanë ëndra të dy, njëra të jetë Valerin e tjetëri të jetë Bentem. Valerina dhe Bentemi është tëmja që do të asjevë Kenza dhe Ardi dhe njerë pas raketës. Të njëgim raketën dhe Valerina dhe Bentemi.
Bravo! Më të vezhit e festivalit. Më sharmantët e festivalit. Duhet të theksojmë se festivali vita jonë edicioni i parë do t'ishte i pamundur të bëhej pa mbështetjen e komunës së Kosovës. Pra festivali vita jonë edicioni i parë mbahet në patronatin e komunës së Kosovës dhe me përkrahjen pa rezerv, jo vetëm financiare, por edhe morale, të kryetarit ton, zotit Fatmir Devari. Dhe si duket, festivali vita jon ka nisur si institucion shumë barë, sepse ka edhe mbështetjen e institucionit më të lartë të kulturës në barë shtetin, është mbështetur nga Ministria e Kulturës së Republikës së Maqedonisë, dhe duhet të theksojmë se ka përkrahjen maksimale të mediumeve. Do doja në këtë moment të falenderoj shumë televizionin tashmë jo lokal, është një televizion regional, që ka një shikueshmëri të madhe, një televizion me cilin unë jam rritur dhe shumica e njerëzve që janë në këtë sallë janë rritur me këtë televizion, një televizion që ka qenë gjithmonë përkra aktiviteteve të ndryshme, jo vetëm kulturore, por edhe arsimore, një televizion që vërtet i vlen këtij vendi, televizion Muslana ka dhënë hapësirën e papërsyeshme publicitare dhe ka bërë propagandinën e duhur për festivalin Dita Jonë. Falënderit të Muslanës. Meritoj të falenderohen mediumet të tjera, si TLM2, gjithashtu që do të transmiton gjitha këngët e këtij festivali do të transmiton në TLM2, pra në programin e dytë të gjithë shive të televizionit të Maqedonisë, gjithashtu ky televizion i ka dhënë hapësirën e duhur publicitare. Gazeta Lajm dhe Zhurnal kanë qenë pjesë e këtij evenimenti për t'i shtuar akoma më shumë rëndësi. Afarisë të tjerë, pa cilët po ashtu, ky festival do të ishte i pamundur të realizohej, janë Lindi Kompani, firma instalimi, Braja Fix, përparimi, Lindi Farm, më pas vjen Buki Sej, që kujdeset gjithmonë për dhuratat për fëmijë, Foto Genius, që është sot bashkë me ne, Lulishtja Sasho, po ashtu, që ka bërë dekorimin e kësaj skene për t'i dhënë gjyrat e tjera këtij festivali, dhe Asenjak për përkrahjen në këtë festival. Falenderojmë gjithë këta përkrahës që mundësuan që ne sot t'jemi bashku në këtë pallat të kulturës. Tani është momenti i një këngë që na vjen nga larg dhe vërtet kjo këngë na nderon pa mas. Vajza që do të vjen është një talentuar e jashtëzakonshme për instrumentin e pianos. Ajo ka zënë disa herë vende të para në gara jashtë vendit, por njëkohësisht është shumë e suksesshme edhe në Kan. Vjen nga qyteti i lashtë i kulturës, vjen nga Shkodra. Për të sjellur një stil krejt veçantë, për të sjellur sinonimin e atyre që nuk kanë para, dhe ne gjithë dëshirojmë që gjithë fëmijët të jenë mirë, të jenë të lumtur, të kenë gjithë çka çfarë duan, të plotësohen ëndrat. Për lulin e vocës, sot në festivalin Dita Jonë do të këndon e vogla dhe simpatikja Krist Ndoja. Mirë presim Kristin. Thank you.
Bravo, Kristi. Jam dykan që ju mushtohen dy dashuri vetëm da. A ka më bukur se të duash muzikën fmi? A i do një muzikën? Edhe vajza që do të vjen tani, është nga shkolla e qytetit. Ku është shkolla e qytetit? A janë këtu mbrenda? Shkolla e qytetit? Dirjana Gjemaidi është përfaqësuese, një nga përfaqësueset e shkollës së qytetit. Ajo ndëron që të ketë një vllau fëmijësh dhe pastaj ndëron që vllau i saj të jetë violinist i shuar. Dirjana na sjell motive të muzikës klasike pak ndryshe se këngët të tjera ndoshta. Violina është këngë që ajo e sjell në mënyrë të veçantë, ashtu siç është një vajzë tepër e veçantë. Dirjana është vajzë me cilën komunikon dhe kuptohesh shumë lehtë. Dhe kaq pas Dirjana Gjemailit, do të vjen vajza përfaqësuese, njëra nga përfaqësueset e shkollës Gjergj Kastrioti Skënderbeu, Salia Ronaldo. Salia me jetë është e lidhur shumë me babajnë. Ndërkaq, në festival ka vendosur të sjell një këngë për dashurinë më sublime, ne të gjithë përkullemi para nënave tona. Dhe ajo përkullet para nënës së vet, dhe me aq dashuri dhe sinqeritet i këndon nënës. Mam o mam, do të vjen interpretuar nga Salia Bajrami dhe është një bajrami, pra shumë të veçantë. Pra ndjekim dy konkurentet e radhës, Liliana Gjemaili dhe Salia Bajrami. Thank you.
Bravo. Salim Adel Diana.